Golin me Rafishat Gjelbrim Taipi, i cili shënoi për mua një ndër golat më të bukur të kampionatit. Gjelbrim, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Gjelbrim. Përshëndetje. Gjelbrim, si e realizove në atë moment ta dha fraksioni sekondës që the do i bi kështu me kthes me Rafishat? Po, normalisht ishte çështje momentit, ishte instinkti, nuk është se ka qenë goli i parë që kam bërë në këtë lojë. Kam shënuar gjithashtu edhe në ndeshjen kundër Legnatis në fushën e Kastriotit, kështu që nuk është se më erdhi moment, por janë gole të cilët i provoj dhe në stërvitje. E, i provon pra, po dakor, ja shikojmë të njërë golin, ta shijojmë, po dhe ndreca, në fakt, bëri kamarierin aty, erdhi me, me tabaka në dorë erdhi ndreca, e? Asisti ndrecës ishte i përgrirë. Shiko, edhe njërë ndreca këtu e ka qarë gjithë krosimin, edhe ty t'kartë të salakja, të mamë në... Pa, të salakja, pa. Të këmba jote dhe e ke quar. Po, shumë e vërtetë. Më thonë se simi ishte mirë për krijeve dhe okay, gjithashtu. Okej, faleminderit që na dhuroni momente të bukura në kampionatin ton, por ishte e vështirë një fitore e tillë me Partizanin? Po, normalisht skuadra e Partizanit është një ndër pretendentët kryesore për titull këtë edicion. Dhe normalisht ishte një ndeshje shumë e vështirë, mirë po tani kur është dëshira e madhe e gjithë futbollistëve për ta treguar se duke ditur se dhe jemi në pozitat poshtë të tabelës dhe humbja me Durrësin na rëndoi pak si shumë, mirë po kur ka grind në ekip, kur ka dëshirë dhe në fund normalisht se do të marrë shtrejt. Se kishit më para këtë grind ju? Jo, nuk është se kishim edhe më përpara këtë grind, ishte grinda e njëjtë, mirë po kishte më përpara, si ta them, nuk kishme një ekip i konsoliduar, duke u nisur nga mbrojtësit e deri tek sulmi, nga njerë bëshim gabimet të cilet në ndëshkoshin, kurse tani statistikat po flasin, mbrojtja është konsoliduar shumë mirë, me sfusha, sulmi po funksionon mirë, shumë të mirë dhe normalisht dhe... Na thuj që sekretin tani, qa pini atje, qa i mali apo boronic, qa keni? Jo, më të e për pini boronic. Qa ju bërë në Allaci, se ju ka ndryshuar metamorfoz total e gjithë ekipit? Po, është e vërtet, sepse ka ndryshuar e gjithë ekipi, më të e për profesor Allaci po punon me së bashku me profesor Shameti në fazën defensive, duke pas parasisht, ati kemi pasër më të e për probleme. Tani në fazën e mbrojtjes jemi konsoliduar shumë, edhe ashtu edhe me mesfushën të cilët çdo herë kur vazhdojnë kundërsulmet në anën tonë, dy mesfushorë si Shqiptimi edhe Abduja kthehen në fazë mbrojtje, po jemi me 6 mbrojtësa dhe kjo është ajo arsye. Më duket ka tani bëni më shumë kilometra duke u kthyer pak më mbrapa, duke ruajtur repartin defensiv. Po, kjo është edhe qelësi i suksesit, të cilët i kemi punuar edhe në stërvitje, duke vrapuar më tepër dhe duke ruajtur më tepër anën defensive, të cilët mos pusojmë gola dhe po del me sukses. Ç'a vendi do renditet Kuksi në fund të kampionatit? Ç'a vendi do renditet është? Po, në pyetje, po pyetje normale, se përgjigjen e këtij pyetjen e kam unë. Po, normalisht, instinkti jam më thotë se do renditemi në 4 pozitat e marë. Si? E të lutem? Instinkti im, më tregon se do renditim në 4 pozicionet e parë. Po kupën e keni prioritet se luni me Teutën këtë... Po normalisht, aty janë shancët më të mëdhaja që jemi afër Evropës, shpresoj që të na ecën barë ditën e mërkur, gjithashtu kemi e ndeshin e këtimet, normalisht prioriteti më i madh tani për tani është kupën. Gjelbrim, sa vlezër jeni dhe motra? Jo, vetëm një vlakë. Një vlakë, do më të dy futbolistë, e? Dy futbolistë. Tha që mos kishtë edhe tjerë dhe lunin, prandaj të pyta. Jo, s'ken. Fantastike, 100% do me thënë. Pa, 100%. Në njëtin ekip, fantastike fare. Sa do rinë Shqipëri? Në kampionat shqiptar? Ta themi drejtën, nuk ose e kam menduar, kam edhe një vit kontratë. Tani se ke menduar, këte ke mendu mirti? Në një ofertë, në një gjë, ke mendu? Nuk është momenti që të flasim për gjëra individuale. Për shembull, kur është gjithë si në stadium, se pash presidentin aty, është më mirë ekipi, fiton? Kur është më pranë? Sepse kota fundit nuk ka qenë shumë pranë këtë sezon. E ndjen ekipi atë në mbështetjen, e ndjen atë ngrohtësinë kur është presidenti afër dhe deri tani në gjithë ndeshjet që ka qenë në Kuks, si me ndeshjen me Laçin, si ndeshjen me Tiranën. Qartë.
Po ashtu edhe me Kastriotin kemi dalë fitues, kështu që nuk e kemi zgënjer. Besoj se është një armë plus apo armë shtesë për ne kur ai është prezant. E kuptoj. Mirë, të falenderoj për këtë intervistë, ishte kënaqësi dhe shpresojmë të arrini sa më shumë rezultate pozitive. Gjelbërim, faleminderit dhe të uroj suksese. Faleminderit shumë, suksese dhe ju.